Salminat, hyje për ullë, pak që i te i shpëton të përvoj. Të lavdëroj, o Zot, me gjithë zemrën time, i shpall të gjitha mrekullitë e tua. Gëzohem dhe kaldoj në ty, e këndoj emnin tënd, o i larti Zot. Armiqtë e mi u kthyen parapazi, ranë për le, e sharruan ndër sytë e tu. Sepse ti u kujdesove për të drejtën e çështjen time, ti ndenje mbi fron gjykatës i drejtë. Ti i qortove pagant, e shove të pabesin. Emrin e tyre e duke për jetë të jetës, armiqt sharruan rënien e përhershme. Kërmalla u merë qytet, mbaroi kujtimi i tyre me ta. Zoti sundon në jetën të jetës, e vendos fronin e vet të gjykoj. Ai vet me drejtësi gjykon mbar botën, ua jep popullit vet dënimin e drejtë. Zoti është strehimi i të salvuarit, vendi i sigurt për të ditë të vështira. Le të shpresojnë në ty ata që njohin emrin tënd, sepse ti si lëshon dorë ata që të kërkojnë ty, o Zot. Këndoni Zotit, të banon në Sion, kumtoni ndër popull mrekullitë e tia, sepse si ndëshkues gjykatësorësh në mend i bie për ta. I britëm e i skamnurit nuk e qet në harres. Ki mëshirë për mua, o Zot, shihe mjerimin tim, ku më hollën armiqtë e mi. Më shpëto prej derës së vdekjes, për t'i shpallur të gjithë lavditë e tua para dyrave të qytetit Sion, i gëzuar për shëlbimin tënd. U plandosën pagant në atë grop që vet hapën, këmbë e tyre u zun në atë lagë që vet vun. Zoti e dëftoi veten e çoi në vend të drejtë. Mëkatari u ngatërua në veprat e durve të veta. Le të kthehen mëkatarët në nën tokë, të gjithë pagant që e harrojnë emrin e hyjit. Sepse skamnuri nuk do të harrohet pa përëmshim. Shpresa e varfënjakut nuk do të mbarojë askurrë. Zgjohu, o Zot, të mos mbizotëroj njeriu para teje, le të gjykohet pagant. Mbushi me frikë e tmerr, o Zot, le të dinë pagant se janë vetëm njerëz.